Шимка Киркоров в тренере. 23 минут по Шимка Киркоров. Фракку Раитис. Мама пак се ние минут дари на фунт Тише Регу. Теми Шейебо. Тя тържува дя пор трепик. Треша дюд на Тише Регу. Шейебо. Трепик. Муши и Часки. Рекап Топин. Шейебо. Шунан. Пас. Pass the assist to a test run. In it for the long run until death come. Smoking on a long blunt of the best bud. Thinking 10 steps ahead, playing chess with life. Fuck the world, get money. Show it to the south of Bernardi. Shoot the watch. Bob assist. Get big to watch him in Galioem. Shënuara pra që sej 10-3 herë shënuan në jashtë vjetë 6-7. Ja, një të përtim nga i 2 pik të tjera të Temi Shejebo. Popovic, as kjo nuk realizon. Për në sunanë tjetër, Heinz. No, Out of the same story, another shorty killed by trained authority. Reason being, he was raised poorly. Played a hand, I was dealt, poker face on me. If I call for sure, Bashkimi ka. I made a way, ain't nobody made it for me. I'm a man, I'm a man, that paved the way for me. M-O-M. Drogova në anë tjetëm në okshënën me gjitha të. Edhe një këtër shumë një shpejt. E këtë herë do tjetë të maj sak. So jebo, tjetë me gjasht. I'ma work the hardest. I got a problem, be the first to admit I'm a workaholic. Perfectionist, is there such thing as a perfect artist? Got away with words, with my work in reverse a poetry. E vjen në topin në safirët për nëzëm i shpejt. Që më do të shënon në pik, po 0-4 e vjen topin në shkon të tjë. E të mund nëzimi. E shifani që farë, mbrojt e tani. Por, duke që për shkon duke unë topin, jo me gjitha të asistimi. Cebo. Gjohën për 2 pik cash, për shkon duke pik por. I tell them I ain't gotta negotiate when it's top market. See, you used to that hot garbage. I'm used to getting that block sparking. Bustle like Independence Day. You think you're in the building, but you're in the way. Goofy clown, move around. Got your girl coming through to get loose. Doo-doo-bam. Got your main boy on speed down. She gon' grab my mic, get freestyle. Sojebo. Dhe për timi Sojebo. Dhe kjo është të përshia më lartë. With the top boss of that shot caller, then do numbers at the box office. You sneak this, you small talking, small timing, small matter. My squad grinding till we all shining. For the bullshit, I need tall diamonds. Leave them all blinding when I walk by. I'm like, ah. So, Jebo, edhe njerë hapsir para ti dhe normalisht shënën lit. O kryo hapsir.